Zonë dhe zotrin, përshëndetje, mirë se po takohemi në Imazhi, është ky emisioni pas ditës në Radio Television e Kosovës. Në pjesën e parë me ju do të jem unë Bashkim Vishaj, kurse në pjesën e dytë me ju do të jetë kolegja Aida Gashi. Do të vazhdojmë të flasim sot në pjesën e parë për zhvillimet e fundit që kanë të bëjnë me gjykatën speciale apo dhomat e specializuara, me Kuvendin e Kosovës, i cili nesër do të nisë sesionin e ri, dhe për demarkacionin, pasi që edhe kjo temë është mjaft aktuale dhe po përflitet që brenda këtyre ditëve mund të gjendet një zgjidhje, dhe për këtë, siç ka thënë edhe deputeti Ilir Deda, është duke punuar intensivisht nisma për Kosovën dhe Aleanca Kosovare. Do të shohim se çfarë ka të vërteta në gjitha këto me dy deputet, të cilët sot i kam në studio, zotin Haxhi Shala nga Lista për Kosovën dhe Armend Zemaj nga Lita Demokratike e Kosovës. Mirë se erdhët. Mirë se jam. Faleminderit, mirë se jam. Zotin Shala, nisim me demarkacionin sepse dje kolegu juaj nga Kuvendi i Kosovës, zoti Deda, tha se nisma për Kosovën dhe AKR-ja janë duke punuar për gjetur diçka të re sa i përket marrëveshjes për demarkacionin. Çfarë jeni duke bërë saktësisht për këtë? Po edhe nisma dhe AKR-ja janë dy parti të vogla dhe nuk mund të gjenë zgjidhje për zgjidhjen e demarkacionit. Kurse qëndrimet e nismës për Kosovën ndihen rreth kësaj temes, po ato qëndrimet të cilat kanë qenë në 2015 kur është bërë kjo marrëveshje, për ato që ka thënë kolegu im deputeti, nuk e di se ku i ka marrë, po besoj që ka menduar se me të vërtetë Zavet Kryeministri sot është duke munduar që të ketë një zgjidhje, të kemë një zgjidhje si parlament, po vetëm një zgjidhje është se marrëveshja duhet të sillet në parlament sa më shpejt, edhe ta merr epilogun qoftë pozitiv, qoftë negativ nga deputetët, të jetë në përgjegjësitë të deputetëve. Çdo neglizhencë për mos të sjellë këtë marrëveshje në parlament, lihet hapësirë për të diskutuar edhe në përçarje ndërkombëtare, edhe të deputetët, edhe të shoqëria, edhe të qytetarët tanë. Është një mjegull rreth kësaj temës. Çfarë saktësisht jeni duke kërkuar që të gjeni që të jetë e pranueshme marrëveshja dhe që të kaloj? Si nismë, si zoti Limaj, si zëvendës kryeministër, cili është angazhimi konkret në këtë? Po unë besoj që qeveria e Republikës Kosovës është duke biseduar me shtetin fësin, me Malin e Zi, që aty ku e kontestojnë disa pika të kësaj marrëveshjes, të ulën edhe të shiqohen. Qofse me të vërtetë arrim me një pëlqim mes dy qeverive, atëherë mund të sillet kjo marrëveshje në parlament, ta merr votën ashtu siç është, edhe të kthehet prapë marrëveshja të bisedohet me Malin e Zi. Po kjo marrëveshje me të gjitha rregullat që janë, rregullat ndërkombëtare, duhet të sillet ashtu siç është e nënshkruar, sepse është edhe ratifikuar në parlamentin e Malit të Zi dhe rregulla nuk mund ne të shpifim me rregulla tjera. Kjo marrëveshje duhet të sillet sa më shpejt në parlamentin e Kosovës dhe atëherë të lihet deputetëve, nëse ka me të vërtetë deputet, tamam si deputet, jo deputet të shefave, sepse jemi mësuar në parlament që vendosin prapë kryetarët e partive politike, por kësi gjëra duhet të lihen deputetët të vendosin për këtë marrëveshje, se si do të votohet. Jo të bëhet presion edhe nga ndërkombëtarët, edhe nga shefat e tyre, dikush të votohet, dikush mos votohet. Zoti Zemaj, e fshihni ju ndonjë mundësi që të ketë një zgjidhje të pranueshme, po flas për shumicën parlamentare në Kuvendin e Kosovës, që të kalojë demarkacioni? Po tash duhet bisedojmë për situatën çfarë jemi dhe se si sillet qeveria në raport me këto tema. Për mendimin ton nuk mendoj që duhet të quhen të ndihshme, po janë të rëndësishme për ecjen e Kosovës edhe drejt përmbushjes së kritereve të cilat tashmë janë publike, janë strikte edhe nga Bashkia Evropiane. Mbi të gjitha është më shumë ikje nga përgjegjësia apo në kuptimin e brendshëm një farë lloj konfuziteti rreth konceptit të qeverisë, sidomos të partnerëve të koalicionit që e përbëjnë qeverinë aktuale, dhe e fundit është përcjellja e gabimit në gabim dhe duke minimizuar temat e rëndësishme të cilat janë për qytetarët e vendit. Këto çka ju i thatë, mendoj që më shumë janë retorik apo ta quaj një lojë e gjetjes së hapësirës apo sjelljes në hapësirën kohore edhe të individëve dhe të grupeve të caktuara, por pa ndonjë rezultat konkret. Kur të them pa ndonjë rezultat konkret, sepse është një temë, është një fakt, mbi të gjitha është një ligj, është një marrëveshje e nënshkruar, e cila duhet të ratifikohet apo të mos ratifikohet
si pjesë apo si kategori kushtetuese cila e kërkon votën e kualifikuar. Dhe mendojmë që sjellja e tillë e qeverisë e bën jo vetëm të papërgjithshëm, por mbi të gjitha e ngarkon edhe me përgjithësi shtesë, sepse janë duke psuar qytetarët e vendit dhe po harrohen problemet siç janë zhvillimi ekonomik dhe probleme tjera që përballen çdo ditë qytetarët e Republikës Kosovës. Mbi të gjitha ne e shohim si një lloj fshehje pas këtyre temave, qoftë për demarkacionin, qoftë pra pas speciales, për të arritur akomodimin e interesave të ngushta që kjo qeveri tash me këtë logjik çfarë po funksionon, më shumë është qeveri e rigrupimeve apo dhe përmbushjes së interesave personale individuale të individëve të caktuar, se sa diçka që është e prekshme dhe që është zhvillimore për qytetarët e Republikës Kosovës. Domethënë është mënyra se si ne e shohim këtë çështje, se si duhet të sillemi është krejt diçka tjetër dhe mendojmë që me këtë logjik e vetmja zgjidhje aktuale do të ishte që qeveria të deklarohet se nuk është e gatshme dhe nuk e ka as fuqinë politike, por as dijen se si dilen nga këto situata të caktuara. A është kështu, zoti Shala, siç thot zoti Zemaj? Po tash zoti Zemaj është një parti opozitare dhe duhet të bisedon me këtë gjuhë të cënë përdorëm. Se a është as është, kjo temë është qysh nga qeveria ku ka dhejtë zoti Mustafa, partia e zotit Zemaj. Nuk e di në atë kohë a ka qenë ai njeri që është du të mirët me këtë temë, sepse këtë temë është ngritë qysh në qeverinë më zotë Mustafa. Që zotë Mustafa nuk e ka sjellë asnjëherë në parlament, kurse qeveria e Redina e sot marrëveshjen e ki në parlament, komisionet i kanë kryer gjitha punët, mbetet të kryesia të vendos, se kur zihen në kuadër të kryesisë së parlamentit janë të gjitha agrupacionet aty ku bën pjesë edhe partia e zotit Zemaj, antarët e kryesisë duhet ta kërkojnë ku mbeti marrëveshja. Komisioni për punë të jashtme që ka kryer punën e vet, tash mbetet vetëm te kryesia kur do ta sjellë në një seancë. Mendoj që qeveria e Republikës Kosovës e ka kryer detyrën karshi kësaj marrëveshjes. Tash mbetet te ne në parlament, mbetet te kryesia, tash është në kuadër të kryesisë, dhe kryesia do të vendos kur do ta sjellë në parlament, edhe aty do të vendosin deputetët. Nuk mund të vendos qeveria, por qeveria ka me paraqit një rezume të shkurtër rreth asaj marrëveshje, rreth 2 komisione të cilat kanë punuar deri më tash, edhe komisioni i ri që ne ka kriju, dhe atëherë vendosin prapë deputetët. Si e bëjnë? Jo, unë mendoj se kjo s'ka të bëjë me gjuhën opozitare, kjo ka të bëjë me rregullat dhe procedurat që parashihen në miratimin apo e një ligjit caktuar, apo edhe një marrëveshjes për cilën po flasim. Ne kemi një mazhërancë. Kjo mazhërancë reflektohet edhe në Kuvendin e Kosovës, edhe në trupat punues, siç janë komisionet edhe kryesia. Domethënë nuk varet kjo nga opozita, kjo varet ekskluzivisht nga pozita, sepse nëse ekziston vullneti i numrave, edhe vendimarrja në komision, edhe vendimarrja në kryesi mbizotrohet nga pozita. Domethënë, nëse këta do të kishin vullnet caktuar, dhe nëse do të kishin zgjidhje për me dalë nga kjo, marrëveshja do të sillen në kuvend edhe brenda 24 orëve, sepse është mundësia shmanges edhe nga rregulloria, është mundësia e shumicës së votës që e kanë në komision dhe shumica e votës që e kanë në kryesi. Domethënë, nuk është çështje kjo e opozitës. Sjellja në kuvend i takon mazhërancës. Domethënë, sjellja një ligji, një akti, sepse gjithmonë e kanë votën shumicës dhe cilët mund të kalojnë edhe procedurat shpesh herë dhe që janë normale. A ka ndryshim qëndrimi të LDK-ja saj për këtë marrëveshjes për demarkacionin? E tillë çfarë është? Shikoj, ne kemi një mazhërancë e cila e tillë çfarë është nuk ka qëndrim kompakt. Dhe tash është e papërgjithshme, domethënë, në kuptimin edhe ne kemi përgjegjësi, sepse në fundit jemi deputet, nëse flasim deputet të Kuvendit të Republikës Kosovës, e kemi obligim ndaj qytetarëve të sillemi sipas standardeve dhe interesave të tyre, për këtë arsye quhemi edhe përfaqësues, por ne nuk e dimë se çka po don kjo qeveri. Domethënë këta nuk kanë një qendrim të unifikuar, programor, politik apo edhe strategjik se si do të ecet me këto tema. Dhe shpesh herë ne kemi dëgjuar zotin Radina duke thënë vendimin ta marrë Kuvendit, çfarë do të jetë ai vendim, pastaj qeveria do të hyjë në funksion. Qeveria buron nga mazhëranca e Kuvendit. Domethënë nuk mundem na me lujt me dy standarde
kur të mund janë vendimet e lehta të mira, atëherë më thonë unë po i bëj qeveria dhe tash ngatrafsh është në dorën e Kuvendit. Mirë, ne e kemi një sjellje, e kemi një vot për qeverisë, e cila e ka ngrit dorën rreth këtij ligji dhe tash i njëjti kryeministër kërkon nga Kuvendi që kjo të rrëzohet. Dhe kjo është ai dy standardi dhe kjo është ajo ngërçi cilën këta vetveteu e kanë futur edhe Kuvendin edhe mazhorancën mbi të gjitha e kanë futur edhe vendimmarrjen. Kjo po i shkakton humbje Kosovës, po i shkakton humbje përmbushjes së kriterit për liberalizimin e vizave, mbi të gjitha kjo është duke krijuar një farë lloj ngushtimi ta quaj izolimi jo vetëm i qytetarëve të vendit, por edhe i politikës, edhe i përfaqësimit të interesave të përgjithshme mbi të gjitha, gjithmonë në thirrjen në zhvillimin ekonomik dhe në krijimin e kushteve për jetesë më të mirë qytetarëve të vendit. Domethënë është një çështje e cila është duke u stërzgjat, e tha zotri Shala pse nuk e ka sjell zotri Mustafa, unë nuk do të dëshiroj që ta ktheja kohën, sepse e dim sjelljen e opozitës së asaj kohe. E kishte sjellur, por e kishte tërhequr. Domethënë e kishte sjellën, ishte kurzuar në atë kohë nga një grup politik minoritar, e dyta ishte sjellja e opozitës, jo demokratike, me veprimet e tyre të cilat kanë qenë publike dhe pasojat e të cilët, domethënë, e kanë çuar vendin këtu ku jemi deri më sot. Zoti Shala, që ta rumbullaksojmë këtë çështjen e demarkacionit. Është paralajmëruar për fillimin e muajit tjetër me 6 shkurt vizita e kryeministit të Malit të Zi në Kosovë. A prisni ju që kjo vizitë të krijojë një atmosferë ose një klimë që të kalohet kjo çështje dhe të bëhet liberalizimi i vizave për Kosovën, apo në qoftë se jeni në këto qendrime, çfarë i thatë, që nuk keni ndryshuar qendrim për marrëveshjen aktuale, ai bie që nuk kemi shpresë që mund të ketë lëvizje pozitive në këtë drejtim. Por tash në pjesë e parlamentit edhe çdo vizitë ose çdo mundi si nga kryeministri, zëvendës kryeministra, ministrave, deputet, lidhjet private që quhen drejt zgjidhjes këtij problemi, unë besoj që ja vlen të zgjidhet ky problem i cili është krijuar pa dashur edhe pa nevojshëm, sepse ky debat është të zhvillohet mes Kosovës dhe Malit të Zi, jo mes neve përbrenda se a është mirë as është mirë. Po besoj që edhe vizita e kryeministit Malit të Zi në Kosovë besoj që do të bisedohet edhe për këtë çështje, për ato pika të cilat i kontestojnë grupacionet politike në Kosovë, disa grupacione tash ndër këto grupacione është edhe nisma për Kosovën, e cila i ka kundërshtuar qysh në kohën e arritjes së kësaj marrëveshjes. Edhe ta shiqojmë tash si do të sillet edhe kryeministri i Malit të Zi, nëse me të vërtet nuk donë, atëherë marrëveshja duhet të sillet ashtu siç është në parlament, ta merr epilogun e vet, edhe të shkohet më të tjerë në bisedime të rishqohen, të formohen komisione të ndryshme. Po, zoti Zema, duke qenë se jeni jurist, që një marrëveshje të jetë ndryshe ose të ketë një përmbajtje me ndonjë aneks të veçantë këtu dhe të jetë ratifikuar siç është ratifikuar atje, po flas në Mal të Zi, a duhet që të shfuqizohet ajo marrëveshje nga vetë parlamenti i Malit të Zi, që të jetë e njëjtë me këtë çfarë do të votojë, po themi këtu? Po vetë marrëveshjet kanë kuptimin e pajtimit të dy palëve. Domethënë, nëse nuk pajtohen dy palët, ajo nuk konsiderohet marrëveshje. Mali i Zi e dim gjithë publikisht e ka ratifikuar marrëveshjen, ka përfituar nga ajo sepse jo dini edhe tash është edhe afër inkuadrimit ta quaj kushtimisht edhe në BE, edhe pjesën që lidhet edhe me NATO, domethënë ka kriju avantazh edhe politik, edhe strategjik sa i përket kësaj pjese. Kosova nuk mund të ratifikojë një marrëveshje ndryshe. Ne kemi tentuar, unë dëgjova kur e biseduat parë, nuk e di saktësisht se çka ka menduar edhe zotri Deda edhe njerëz ose individ edhe nga nisma apo edhe nga AKR-ja për kërkesa shtesë. Ne kemi tentuar para disa viteve që të kemi një lloj aneksi kur flitet për pikat e cilat janë kontestuese dhe të cilat mund të debatohen. Po edhe krahas ligjit që është një pikë e cila thotë që nëse ka fakte të reja, domethënë atë është pjesë e ratifikuar që e ka bërë edhe jo. Domethënë që mund të bisedohet, është pjesë pa kaluar arbitrazh. Domethënë gjendja është e ngurtë për momentin. Ne kemi krijuar një pozicion, domethënë që jemi në aspektin e disfavorshëm, duke marrë parasysh edhe mesazhet që vijnë nga miqtë dhe ndërkombëtarë. Ju e dini edhe zëvendës presidenti i Shtetit Bashkuara ka qenë edhe ku ka bërë thirrje për ratifikimin e kësaj marrëveshje. Dhe tash vizitat besoj që janë të mirëpritura sepse krijojnë një klimë besimi nga humbja e mosbesimit edhe të politikës së brendshme dhe për mendimin tim
do t'jetë e farvërshme çdo hapje e kësaj teme apo krijimi i një politike fleksibile që na lejon për me dalë nga kjo gjë. Në aspektin juridik, edhe si e tillë, çfarë është marrëveshja, zoti Zemaj? Ne duhet jemi korrekt me vetveten, sepse kjo është një marrëveshje e cila është e interesit nacional, nuk është politike. Tash, njëra anë konsideron që është në rregull, pala tjetër konsideron që nuk është në rregull. Pala qytetarët e kanë një kriju një pasqyrë, dikush thot për kauza të rrejshme politike, ka dhe nuanca sepse vetë reflektimi i ardhës në pushtet ka lëviz, domethënë në kahje të ndryshme, por detyrimisht ne duhet dalim nga kjo situatë sepse jemi shtet sovran dhe i pavarur dhe duhet i kemi kufijtë e njohur ndërkombëtarisht. Është interes i Republikës së Kosovës, është interes i qytetarëve tanë dhe i çdo subjekti që do të jetë pjesë e qeverisë. Po. Dhe përveç demarkacionit, një çështje shumë të ndjeshme, po ta quajmë kështu, e cila po përflitet dhe po komentohet në gjithë botën, jo vetëm në Kosovë në rajon, është iniciativa për shfuqizimin e ligjit për dhomat e specializuara apo gjykatën speciale, siç po e quajmë shkurtimisht. Është përfolur shumë, zoti Shala, sidomos për qëndrimin që ka nisma për Kosovën sa i përket kësaj iniciative. Ishte thënë se keni tërhequr në nënshkrimet deputetët e nismes dhe kishte pasur shumë pak deklarime nga nisma. Cili është qëndrimi i nismës për Kosovën sa i përket iniciativës për shfuqizimin e ligjit për dhomat e specializuara? Unë besoj se kjo iniciativë pak është ndryshuar apo nga mediat apo nga një deklaratë të dikujt se ka qenë një iniciativë për rishqim ose plotësimin e ligjit të dhomave specializuara, ku aty në atë ligj të shtohet edhe hetimi i krimeve, të gjitha krimet të cilat janë bërë këto. Kjo ka qenë iniciativa e shoqatave të dalëra nga lufta me iniciativën e disa familjeve të cilat sot janë të masakruar dhe askush nuk është marrë me hetimin e atyre masakra të asaj kohës. Por në parlament atë ditë apo ndonjë deklarat e ka shtramuar iniciativën e shoqatave. Pak jo, po shumë. Pak shumë, sepse nuk është marrë një iniciativë ose për shfuqizimin, sepse nuk mund të shfuqizohet gjykata speciale, ajo është bërë nga Parlamenti i Kosovës. Mund të themi që ajo është sot një institucion i cili është krijuar nga Parlamenti i Kosovës, pjesë e kushtetutës sonë. Por rishqimi ose plotësimi i ligjeve të dhomave të specializuara, pse mos të bëhet? Ne çdo ditë bëjmë plotësime të ligjeve. Pse mos hetohen të gjitha krimet? A jeni për shfuqizim, a jeni për plotësim ndryshim? Ne jemi për plotësim ndryshim të ligjit. Të gjitha krimet të cilat kanë ndodhur në atë periudhë në Kosovë të hetohen. Nuk e përkrani shfuqizimin? Nuk përmendet shfuqizimin. Përmendet, por a e përkrani shfuqizimin? Ja, ne jemi për plotësim ndryshimin e ligjit që të hetohen të gjitha krimet, pa marrë parasysh nga kush është bërë, nga forcat serbe, nga pjesëtarët e shqiptarëve të Kosovës, të plotësohet. E qartë, ju keni dhënë nënshkrimin për këtë iniciativë, zoti Shala? Kjo ne kemi dhënë nënshkrimin, është e sqaruar atë, që të sillet plotësim ndryshimi i ligjit në parlament. Në iniciativën të cilën ju e keni nënshkruar dhe 42 deputetë të tjerë me ju 43 shkruan për shfuqizimin e ligjit për dhomat e specializuara. Ja, plotësim ndryshimin. Në iniciativën e ndërmarrën nga deputetët. Ja. Zoti Zemaj? Është edhe iniciativa e shoqatave. Po, e shoqatave po. Por zoti Gucati ka thënë pjesë aty. Zoti Shala, zoti Gucati në këtë studio para një 4-5 ditësh ka thënë që 4 orë para se ta dorëzojmë peticionin në Kuvendin e Kosovës, e peticioni ishte për plotësim ndryshimin e ligjit, ne kemi vendosur në bashkëpunim me disa deputet që të kërkojmë shfuqizimin dhe ai thotë që vetë ata e kanë përpiluar tekstin, kërkohet shfuqizimi i ligjit për dhomat e specializuara. Ja, plotësim ndryshimi i ligjit për hetimin. Te pjesa e hetimeve të gjitha krimeve nuk janë atë ligj. Është vetëm pjesa e ku hetohen pjesëtarët. Po ju kuptoj çfarë po thoni. Edhe ai ka qenë qëndrimi jon edhe në 2014-2015 kur është bërë kjo gjykatë speciale. Po. Merre fjalimin e kryetarit tonë dhe shihet çka thotë. Ne jemi për të hetuar krimet e luftës së fundit në Kosovë, po jo të seleksionojmë. E qartë. Zoti Zemaj, besoj e ke parë edhe ti se nëse jam i saktë dhe nëse memoria me funksionon mirë, shkruan për shfuqizimin e ligjit për dhomat e specializuara. Për iniciativën e deputetëve po flas. Janë 3 situata që tash edhe ju i përmendet, edhe besoj që edhe kjo deklarimi i fundit i zotrit Shala rreth kësaj iniciative ta quaj, e cila
po e filloj për kësaj të fundit, ka kriju një pozicion të keq të Kosovës, karshie edhe miqve ndërkombëtar, por edhe të asaj pasqyrës që ne po ndërtojmë një shtet demokratik ku nuk hezitojmë apo nuk frigohemi qoftë nga e kalura apo edhe nga luftimi i dukurive negative në vend, një vend i cili do t'i ndeshkoj çfarëdo krimi që ka ndodhur në Republikën e Kosovës edhe në periudha të ndryshme kohore. Kjo ka filluar edhe me mbledhjen e nënshkrimeve, domethënë sepse nënshkrimet që ju i potencuat janë mbledhur për plotësim ndryshimin e ligjit, ndërsa adresimi është bërë për shfuqizimin e ligjeve, por edhe nënshkrimet e deputetëve, domethënë janë kërkesa është për shfuqizimin e ligjit që ka të bëjë me dhomat e specializuara që tash po quhet gjykata speciale. Tash janë krijuar disa situata kur sinqerisht kur e bisedojmë me disa deputet kështu edhe në mënyrë kolegiale, shumica prej tyre kanë një deklarim që nuk kanë qenë të mirë informuar për situatën të cilën është krijuar sidomos me natën e 22 dhjetorit, i cili ka qenë një ta quaj shok edhe për vendorët, edhe për ndërkombëtarët, por edhe për gjithë qytetarët e vendit se çka po ndodh, pse kjo iniciativë ngushtme, pse pa debat parlamentar, pse pa debat të shoqërisë civile, dhe e cila ka prodhu këtë situatë çfarë është Kosova. Dhe akoma ekziston domethënë e njëjta situatë, e cila nuk është e sqaruar, domethënë nuk ka ndonjë qëllim se si çdo kush në mënyrë publike ikën nga kjo përgjegjësi, krerët e institucioneve po flas, domethënë kryetari i vendit, kryeministri edhe kryetari i Kuvendit, ndërsa në pjesën tjetër mundohen që përmes deputetëve, përmes autoritetit të deputetëve të thonë që ne i përmbahemi çdo vullneti që e sjell Kuvendi i Republikës Kosovës. Dhe për mendimin tim, por edhe të subjektit të cilën përfaqësoj, kjo ka krijuar një disfavor të Republikës së Kosovës, ka krijuar një amulli kështu edhe institucionale, edhe sundimi të rendit ligjit vend, edhe po shihet edhe për shumë kohë ndoshta të gjatë, nëse vazhdon kjo tendencë, do të shihet që Kosova nuk është e gatshme që të ketë sundim të rendit dhe të ligjit. Tash pjesë tjera që i tha zotri Shala janë pjesë e debatit publik, janë pjesë e publikit që të ballafaqohen me të kaluarën, ndeshkimin e krimeve, sidomos ndaj popullatës shumicë shqiptare. Ju si LNDK keni thënë që nuk do ta përkrahni në asnjë formë. Po sigurisht sepse për shfuqizim, por po ju pyes, nëse do të përkrahni ndonjë iniciativë për plotësim ndryshim të ligjit që të gjykohen të gjithë ata që kanë bërë krime. I nderuar. Çdo gjë që vije ad hoc dhe nuk ka debat publik sjell pasoja. Domethënë edhe nëse diçka është e kënaqshme dhe është në favor, ka me dalë situata të tilla që krijohen, e cilat krijojnë mosbesim në raportin e brendshëm dhe në raportin e jashtëm. Edhe një ligj më i thjeshtë, domethënë që rregullon vetëm një çështje të caktuar, sipas procedurave ligjvendëse, sipas iniciativave ligjore, kërkon debat publik. Kërkon debat grupeve të intereseve dhe tek atëherë sillet për votim seancë plenare. Ndërsa një çështje e cila është kategori kushtetuese, e cila është obligim, është shndruar në obligim ndërkombëtar, është negociu nga po të njëjtit këta njerëz. Nuk është negociuar as nga Lidha Demokratike, as nuk është negociu tash nuk po du për amnistu as nga nisma, është negociu nga këta krerët e shtetit dhe tash tentohet të shfuqizohet në mënyrë arbitrare, atëherë pasojat janë shumë Po ju pyes për një diçka tjetër. A do të përkrahnit ndonjë iniciativë për plotësim ndryshim të këtij ligji për të gjykuar të gjitha ata që kanë bërë krime? Deputet tash jam me përvojë i përkas një subjekti politik që është serioz në trajtimin e këtyre çështjeve dhe nuk munda me të dhënë ty përgjigje as opinionit publik për çështjet e cilat ne as nuk i dimë, domethënë as se si do trajtohen, as ligjërisht, as në bazë të kapaciteteve çfarë ka Republika e Kosovës. Ajo çka kemi pa deri tash, ne kemi institucione të drejtësisë dhe të sigurisë, por në kuptimin e brendshëm kanë krijuar një brështësi, kanë krijuar një mosbesim, kanë krijuar nga ndërhyrjet politike dhe është pa që në shumë raste Kosova nuk ka krijuar kapacitete, jo gjithmonë me fajin e vet, por edhe me fajin atyre që kanë pas kompetencë ekzekutive, sidomos në sferën e drejtësisë, dhe e cila kalon gjithmonë shije të hidhur se çfarë drejtësie neve po ndërtojmë. Unë kam qenë personalisht idhtar, kam thirr dhe kam punu, jam angazhu, kam bërë thirrje publike që edhe temat e ndihshme të trajtojnë prokuria vendore edhe gjykatat vendore. Do të ishte edhe më autoritative, edhe do të ishte edhe më shumë besim do të cilte edhe ndaj viktimave.
qofshin ato komunitetet të tjera, apo qoftin edhe këto që ne konsiderojmë, sidomos që janë tema e vrasjeve politike. Dhe në këtë rast është tregu që ka hezitim. Ju keni kërkuar që gjykata speciale të merret me to? Sigurisht, ne nuk kemi kërkuar që të themelohet gjykata speciale, dhe këto po keq përdoret disa njerëz, po e shohin tash si nga gabimet e veta mundohen që gjojnë një lloj shprastire në publik që të interferohet ligjit demokratike të Kosovës. Ne nuk kemi kërkuar, nuk ka individ në LDK që ka negociuar për gjykatën speciale, as ligjërisht, as politikisht, as në raport me ndërkombëtarët. Në momentin kur është votu, cilën e kemi votu, ne kemi kërkuar që trajtohen gjykata speciale të trajtojë edhe vrasjet me motive politike, diçka cilën nuk e ka bërë drejtësia vendore, as drejtësia e EULEX-it si mekanizëm ekzekutiv. Zoti Shala, si do të veproni ju nëse në Kuvend, po flas si grup parlamentar i nismës për Kosovën, nëse në Kuvend do të vi iniciativa për shfuqizim të domat e specializuara, jo për plotësim ndryshim të ligjit, për shfuqizim. Do të jetë vota juaj për apo kundër? Tash nuk mund të flas në emër të tjerë deputetëve, sepse deputetët e nismës për Kosovës kanë qëndrimet e veta. Nuk ndërhyn të kryetari i partisë, cili do të jetë qëndrimi i partisë. Qëndrimi i partisë ka shi gjykata speciale dihet, ka qenë publikisht, kohën kur është themelu. Tash është një mekanizëm të dhe. Po cili do të jetë qëndrimi i deputetëve të nismës në kohën kur cilët kjo ligji për plotësim ndryshimin, atëherë do të zhvillohet një debat brenda parlamentit dhe bazë debatit do të vendosin deputetët se çka do të bëjnë. Po aja që unë e them për mua është që ky ligj duhet të plotësohet sepse të gjitha krimet duhet të hetohen në Kosovë. Jo të hetohen disa krime të vendohen ose siç kërkon Liga Demokratike vetëm vrasjet politike, pse mos kërkojnë vrasje politike, por masakrat të cilat janë zhvilluar në Kosovë, ato duhet hetohet. Askush nuk është duke u marrë me këto masakra. Vendore, ndërkombëtarët ja unë miki po mirë nuk është marrë asnjëherë. Miki të gjitha hetimet e tash ka zhvilluar duke hetuar ushtarët e ushtrishmëtarë të Kosovës, atë dihen sot që plot burgjet janë me ushtarët e ushtrishmëtarë të Kosovës. 99% janë ushtarët e ushtrishmëtarë të Kosovës, 1% janë të pjesës serbe të cilat dihet se kush ka bërë masakër. Kurse unë personalisht tash jam që ky ligj të plotësohet, të shtohet kompetencat gjykatës speciale që të hetohen të gjitha krimet të cilat janë zhvilluar në kohën e luftës 98-99 deri afatin kur e ka 2000 kjo gjykatë. Po, a keni arritur t'ja shpjegoni faktorin ndërkombëtar sepse reagimi ndërkombëtar të gjitha ambasadorëve të Kuwendit dhe shteteve që ne i quajmë mike të Kosovës, a keni arritur t'ja shpjegoni se qëllimi është për plotësim ndryshim të ligjit e jo për shfuqizim, se krejt debati zoti Shala është për shfuqizimin e ligjit për dhomat e specializuara? Ne kemi pasur takimin me Apostolovën edhe një pjesë të delegacionit të bashkimit. Edhe këtu që po e them, këtu kemi kërkuar. Ne si grup parlamentar kërkojmë hetimin e gjitha krimeve në Kosovë. Jo vetëm një pjesës të krimeve ose për pjesë politike të bashkisë në kombëtare minimin e njerëzve të shpifët diçka. Jo, krimet në Kosovë të zotë janë bërë gjatë këtyre viteve të hetohen. Krimet e luftës, qoftë edhe vrasjet pas luftës, pse mos hetohen. 6 deputet, a mund të marrë një iniciativë për të bërë seancë? Unë po e ndëgjoj zotrin Shala, po e shoh që për mendimin tim qëndrim tjetër është prej asaj çfarë është thënë, po. E re nuk është e re çka është biseduar ndoshta të kaluamën dhe ka qenë më shumë temë, po në situatën që jemi po besoj që është diçka e re dhe është kuptuar situata realisht se ka po ecë Republika e Kosovës. Domethënë edhe institucionet e saj, sidomos këto vendimarrëse. Dhe besoj ky reflektim ndoshta është i ditëve të fundit ndoshta mund të jetë më pozitive ndaljen nga këtë situatë, heqja dorë nga tendenca për shfuqizimin në këtë formë, domethënë në këtë mënyrë, domethënë pa ndonjë konsenzus, pa bisedë, pa partneritet me miq ndërkombëtar dhe kërkesa për diçka të re e cila do të ishte më e përqafuar nëse ekzistonte debati brendshëm. Sepse ato që po kërkon zoti Shala besoj që do të ishte mundësia me 6 nënshkrime të merret në iniciativë ligjore. Ne kemi thënë krijimi i prokurisë speciale vendore, japja aty në kompetenca për hetimin e krimeve të luftës dhe askush nuk e ndalon në Republikën e Kosovës, sidomos tash
që të krijoj edhe një gjykatë speciale vendore, ta quaj ose prokurori speciale ose gjyqtar special që të merren ekskluzivisht vetëm me krimet e luftës. Po sa ekziston vullneti edhe sa ekziston përkrahja, kjo është diçka tjetër e cila nuk është pa deri me tani. Por neve mendojmë që kjo logjik e funksionimit edhe bartja e deshme pardje kur ka qenë në renditjen e kryesi nga Kuvendi për mendim në qeverinë e Republikës së Kosovës është sjellja e njëjtë. Do të thonë është situata e njëjtë, vetëm dikush po tenton që të blej kohë apo tash ta gjuaj këtë çështje nga një dorë në dorën tjetër derisa të merr epilogin përfundimtar. Dhe mbi të gjitha, më shumë është duke u luajtur me ndjenjat e qytetarëve të Republikës së Kosovës, është duke krijuar një situatë e cila mund të çojë edhe në ndonjë formë të protestës apo të reagimit qytetar, sepse nuk mund të ndëshkohet Republika e Kosovës, nuk mund të ndëshkohen qytetarët e Republikës së Kosovës nga papërgjegjësia e individëve të caktuar, mbi të gjitha nga interesat e individëve të caktuar, qoftë në raport me ligjin, qoftë në raport me drejtsinë, apo qoftë në raport edhe me kurzimin që mund të bëhet edhe politikës vendore dhe të jashtme, se ata janë njerëzit që vendosin për gjithçka që është institucionale në Republikën e Kosovës. Zoti Shala, a i bie kjo që nëse nuk do të ketë një pajtueshmëri për gjithë atë çfarë ka ndodhur që nga 22 dhjetori deri më sot, ju si nismë për Kosovën mund ose mendoni të merrni një iniciativë tjetër e cila ka të bëjë, siç e thonë ju, për plotësim ndryshim të ligjit e jo për shfuqizim? Tash iniciativë tjetër nuk besoj që ka nevojë, sepse është iniciativa e shoqatave të dalën nga lufta për plotësim ndryshimin e këtij ligjit. Kjo vetëm duhet të sillet kjo iniciativë duhet të sillet në parlament, edhe parlamenti të debaton rreth kësaj lore. Jo të ikin nga përgjegjësia që po ikin as mbledhjet kryesive nuk marrin pjesë, të marrin përgjegjësitë, sepse në atë kohë kur është kriju kjo gjykatë, edhe Lidhja Demokratike, edhe Partia Demokratike ka qenë edhe më e zëshme për krimin e kësaj gjykatës, dhe besoj që këta kanë negociuar këtë gjykatë, edhe të shoqërohet se si po zhvillohet debati, edhe aty vendosin deputetët se çka po bëhet. Vetëm po kërkoj mundësisht ma qartësoni një çështje, fillimisht mua pastaj edhe opinionit publik njëkohësisht. A do të votoni shfuqizimin e ligjit për dhomat e specializuara në qoftë se do të vijë në Kuvend, po flas për nismën për Kosovën? Nuk e ka kërkuar shfuqizimin. Mos t'i japim drejtim tjetër. Si nuk e ka kërkuar, në nënshkrimet janë për shfuqizim të ligjit? Jo, nuk është për shfuqizim. Plotësim ndryshimin e ligjit. Kjo është bërë në media dhe kanë thënë edhe disa deputetë kanë thënë këtë shfuqizimi i gjykatës. Kjo është plotësim ndryshimi. Merë prej ditës parë, iniciativën e në nënshkrimet e 43 deputetëve janë për shfuqizimin e ligjit për dhomat e specializuara. Po edhe nëse janë për shfuqizimin e këtij ligjit, ku cilët parlament mund të merr në kuadër në seancë mund të merr në epilog tjetër të plotësim ndryshimit të ligjit. Domethënë, ju mendoni që debati do të orientohet në drejtim që të bëhen plotësim ndryshimi? Unë besoj që plotësim ndryshimi i këtij ligjit është më së nevojshëm para se të fillon punën kjo gjykatë. Me të vërtetë të hetohen krimet brenda Kosovës, sepse janë një pjesë e madhe e krimeve, duke filluar prej familjes tëm që kërkush nuk është marrë deri më sot as në pyetje se kush ta myti gjyshën e mingjen e 4 anëtarë të familjes janë veç familjes tëm të mytën. Kërkush as një prokuror, as vendor, as ndërkombëtar deri më sot nuk ka pyet kërkon se si erdhi deri te ajo masakër në Bellenicë. Edhe tash nga kush të kërkoj këtë? Unë duhet ta plotësoj këtë ligj, ta plotësojmë këtë ligj edhe s'paktë të mbajmë me ato familje se me të vërtetë dikush do të heton me të vërtetë këto masakra. Juridikisht a është mundur zoti Zemaj që të bëhet plotësim ndryshimi i këtij ligjit, marr parasysh që është çështje e kryer në situatën që jemi? Ne jemi në një situatë kur kërkesa për shfuqizim ka krijuar jo vetëm hamende, por ka krijuar edhe mosbesim, qoftë ato të ndërsjell, por edhe në raport me partnerët ndërkombëtar. Dhe tash çdo sjellje e atij ligji në këtë formë do të krijon situata konfuze dhe mbi të gjitha barrën e përgjegjësisë edhe të izolimit do ta bartë Republika e Kosovës. Ne nuk do të dëshirojmë që të heqet dorë nga kjo, nëse ka vullnet për iniciativa të tilla tjera, atëherë do të ishte pjesë e debateve parlamentare dhe në mes komisioneve, deputetëve, grupe politike, që disa situata që po i shpjegon edhe zotri Shala është dashur
të kenë përgjigje deri me tani, por ata që e kanë bartë këtë përgjegjësi, domethënë nuk i kanë kryer detyrat e veta. Tash po flas edhe në cilësinë e shumësit. Sepse neve kem pas, domethënë kur kush nuk na ka ndalu institucionet e drejtësisë që të merren me evidentimin spaku edhe hetimin të krimeve të luftës. Republika e Kosovës, Ministria e Drejtësisë, në kuadër të saj ka pas departamentin që ka pas për krimet e luftës dhe kur nuk është dorëzuar një raport, domethënë ne nuk e dimë se çka ka ndodhur. Asnjë padi nuk është bërë ndaj Serbisë përpos organizatave që janë njohur qeveritare në raport me krimet dhe dëmtimet edhe me gjenocidin që ka bërë Serbia përpos gjykata e Hagës i ka trajtuar si gjykatë e krijuar për hetimin e krimeve në ish Jugosllavi. Domethënë kjo është përgjegjësia, është politika vendore dhe të njerëzit që tash po e kërkojnë fuqizimin kësaj forme, se siç duket dikush e ka kuptuar që mund të jetë pjesë e këtyre hetimeve, këtyre akt akuzave dhe tash duhet që i gjithë populli i Kosovës edhe gjitha institucionet ta kenë dertin e tyre kështu po shprehin në gjuhën popullore apo galën e tyre personale se si do të trajtohen dhe çka do të hupin apo çka do të fitojnë. Ndërsa me temat që po i përmend dhe dëmtimet që ka psu popullata vendore, qoftë ajo para lufte, por qoftë edhe këto gjatë lufte, ata se kanë dertin hiç sepse kanë qenë njerëz kompetent, kanë qenë pjesë e pushteteve, kanë pas kontakte dhe partneritet me ndërkombëtarët, kanë mund ta negociojnë dhe ta kërkojnë, por asnjë rezultat spaku ligjor nuk ka qenë deri me tani. Tash, edhe përmes shoqatave të luftës, si mekanizëm, i shndruar mekanizëm më shumë politik se sa i përfaqësimit të vlerave dhe të interesave të ish veteranëve, është shndruar në diçka politike e cila neve po na krijon situata të palakmueshme dhe krijon situata izoluese në raport me integrimet evropiane dhe ecjen e Kosovës. Besoj të jemi bashkë sërish pasi që të marrim një epilog të këtyre çështjeve. Ju falenderoj shumë që ishit sot në Imazh. Faleminderit zot Zemë, faleminderit zot Shala. Faleminderit. Shikues nderuar, kjo ishte pjesa e parë e Imazhit. Kosova përballet me shumë probleme. Në pjesën e dytë do të flasim për një problem tjetër, për plagjiaturën. Sa bëjmë plagjiaturë në Kosovë? Me ju do të jetë kolegja Ida Gashi, por fillimisht marketing. Qëndrojmë ne.